të kë sharon se sinjali transmitimit të seancës së sotme nga Kuvendi i Kosovës nuk është ndërprer nga mediumi publik, por nga regjia e Kuvendit të Kosovës, ashtu si kurse seancën e sotme dhe të gjitha seancat e tjera të Kuvendit të Kosovës, RTK njofton se i merë direkt nga regjia e Kuvendit të Kosovës, e cile e bën realizimin e saj.